para është pozitive që partit opozitare për interesohen, për themi kushtimisht, për diasporën, por nga ana tjetër duhet me parë që partit opozitare duhet me dhërë ma shumë kontribut në vendin pre ku jemi, pra vendin këtu, pra këtu të ndërtojmë një mirëqenje, një stabilitet, pra një farë mënyre, një ambient më të mirë për qytetarët që jetojnë këtu. Sepse ne më shumë po interesohemi për diasporën, sesa për qytetarët që jetojnë këtu dhe kjo i bie që ne nëse vazhdojmë me këtë trend, pra shumica do të ikin nga këtu. Pra atëre do të quhemi partia e diasporës do të quhen. Pra të gjitha, pra po mendoj që ndoshta ideja është e mirë, por iniciativa jo serioze, sepse duhet ta ndërtojmë Kosovën që të jetë e mirë për të gjithë, edhe për diasporën nëse dikush dëshiron të kontribuojë. Mendoj që më shumë është çështje politike apo më themi më shumë çështje e kërkimit të votave, për shkak se sepse e dim historinë që ka ndodhur në vitin 2019 dhe 2021 dhe kjo mandej mund të jetë ndoshta një indikator që partitë opozitare e shohin si një problem që edhe diaspora të jetë po themi në kuadër të tyre.